zgjerimi i kozmosit. Shkencëtarët kanë pasur dyshime se universi është statik dhe nuk ndryshon. Por më vonë, kanë zbuluar se universi zgjerohet me një shpejtësi më të madhe. Këtë fakt shkencor, të cilin shkencëtarët e kanë zbuluar në shekullin e 20, Allahu e ka shpallur në Kur'anin e Shenjtë, në surën 51, ajeti 47. Ne, me fuqin ton dhe me mjeshtërin ton e ndërtuam qiellin, dhe jemi ne që e zgjerojmë atë.